Sot po prezantojmë zyrtarisht gjejpunë.com, platformën moderne që lidh punëkërkuesit me kompanitë që kërkojnë talente të reja. Në gjejpunë.com mund të kërkoni vende pune sipas profesionit, qytetit ose sektorit që ju intereson. Mund të krijoni profilin tuaj profesional dhe të aplikoni për punë vetëm me disa klikime. Disa nga kategoritë kryesore përfshijnë: ndërtim dhe inxhinieri, financë dhe kontabilitet, transport dhe logjistikë, si dhe shumë sektorë të tjerë në tregun e punës. Nëse jeni të interesuar për sektorin e ndërtimit, mund të aplikoni për profesione si arkitekt, murator apo edhe pozicione të tjera. Nëse jeni të interesuar për sektorin e financës dhe kontabilitetit, mund të aplikoni si kontabiliste, bankë dhe sigurime apo edhe pozicione të tjera. Kërkoni staf në logjistikë dhe transport? Çdo ditë profile të reja si shofer transporti, logjistikë dhe punëtor magazine. Çdo ditë profile të reja si pastruese, kujdestare për të moshuar dhe dado për fëmijë, duke ju lidhur shpejt me kandidatë të besueshëm. Regjistrohu tani falas ofertën ose profilin tënd të punës dhe gjej zgjidhje brenda minutash. Gjejpunë.com, platforma më e madhe e punës për shqiptarët në Shqipëri dhe në mbarë botën.